Shqipëria i ka plotësuar kushtet dhe Suedia e mbështet plotësisht integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ky mesazh u dha sot nga ministrja e jashtme suedeze një herë si kryetare OSBE-s në vizitën e saj në Shqipëri, gjatë takimit me homologen Gjatçka. Përmes prezencës, OSBE-ja do të vijoj të ofroj një mbështetje të fortë në proceset e vendit. Kam zhvilluar tashmë 20 vizita në rajon si kryetare e radës dhe jam besim plot që OSBE-ja po bën një ndryshim në këtë kontekst. Kërkoj që të gjitha misionet në terren të OSBE-s të vijojnë të mbështesin vendet pritëse për të përmbushur angazhimet e tyre. Suedia mbështet procesin e integrimit në BE të Shqipërisë. Suedia do të mbetet një partner e angazhuar në përpjekjet tuaja për reformat evropiane, duke përfshirë edhe bashkëpunimin dy palët. Vizita në Shqipëri të ministres Linde, Gjatçka e cilëson si një tregues të rëndësishme të vëmendjes së OSBE-s ndaj rajonit ton. Vetë rajoni, pavarësisht vështirësive dhe momenteve delikate, si ai i tensioneve në veriun e Kosovës, ka hedhur hapa shumë të mëdha përpara në rrugën e stabilizimit, zhvillimit dhe bashkëpunimit. Por, ku siç e dim të gjithë, ka një paqartësi që vjen nga Bashkimi Evropian lidhur me hapat e mtejshëm të rajonit në procesin e integrimit evropian. Dhe kjo paqartësi sigurisht, krahas dëmit që i bën reputacionit Bashkimit Evropian, dëmton edhe paradigmën mbi të cilën është ngritur stabiliteti dhe bashkëpunimi në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Prandaj, angazhimi aktiv i presidencës suedeze dhe vëmendja e treguar ndaj rajonit është një mesazh që sigurisht duhet lexuar siç duhet, si një mesazh angazhimi dhe mbështetjeje. E garantova kolegen përgatitshmërinë e Shqipërisë për të bashkëpunuar jo vetëm në rajon ku vendi ynë prej dekadash tani më luan një rol të rëndësishëm si shtyllë stabiliteti dhe eksportues sigurie, por edhe mtej duke ndarë me presidencën suedeze, eksperiencën tonë në krye të OSBE-s, e cila ishte një eksperiencë e suksesshme në një kohë vërtet sfiduese dhe me probleme komplekse. Ministra Gjatçka dhe homologja lindën në Shkurën së Bashku memorandumin për të forcuar punën kundër rrezikut të përhapjes armëve. Gjatë vizitës në Shqipëri, Linde zhvilloi takimin me presidentin Meta dhe me përfaqësues të OSBE-s në Shqipëri. Kjo është vizita e parë zyrtare e kryetares që nga marrja drejtimit të OSBE-s.